të përsëritura në këtë qytet, si asnjë qytet tjetër, por hetimet mund themi kanë mbetur po ato duke mos u zbuluar autorët dhe duke qenë përpara përgjegjësit. Çfarë nuk funksionon pak në Shkodër sa i përket sulmit ndaj këtyre? Unë dua të ripërsëris atë që thash para pak. Duhet kuptojmë që reforma në drejtësi po jep rezultatet e veta, dhe duhet kuptojmë që gjyqtarë dhe prokurorë në detyrën e tyre kanë prishur qetësinë e personave të cilët janë objekt i hetimeve apo i vendimeve. Dhe kur bëra thirrje për të hequr dorë nga intimidimet ndaj magjistratëve, këtë thirrje kisha ndaj gjithkujt. Intimidimet mund të bëhen me lëndë eksplozive, por mund të bëhen edhe me fjalë, edhe me deklarata. Kështu që në këtë aspekt mendoj këtu nga Pallati i Drejtësisë kam ardhur të shpreh mbështetjen e plotë të qeverisë shqiptare ndaj institucioneve të drejtësisë për ta bërë punën. Dhe po ashtu, si ministri i Brendshëm, i kam kërkuar drejtorit përgjithshëm policisë shtetit që të merren të gjitha masat, sikurse edhe në rastin fjalë, për të garantuar sigurinë e paprekshme të çdo magjistrati. Zoti Balla, ai thotë se jo dhe policisë që nuk kupton se janë disa autorë që kanë bashkëpunuar për të përcaktuar një mesazh gjyqtarit të Shkodrës në Shkodër dhe për ta kanosur atë. Cilët janë ata persona? I keni identifikuar ju si autoritet, cilët janë ata persona dhe cili është motivi për që ju vendosë lënda plase në porë gjyqtarit të Republikës? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë, sa është numri gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë në mbrojtje, me afat apo pa afat? E para, në përgjigje të pyetjes tuaj duhet të them që kjo nuk është një ngjarje e thjeshtë, pra një banali një personi i cili nga dyshimet paraprake, sikurse është bërë me dije edhe nga policia e shtetit, kuptohet që duhet të ketë një organizim nga mbrapa kësaj ngjarje. Kështu që gjithmonë në pistat që ngrej policia e shtetit dhe strukturat e hetimit, përfshirë këtu prokurorinë, ngrenë pista mbi bazën e të gjithë dimensioneve të zhvillimit të ngjarjes, përfshirë dhe para përgatitjen dhe përfshirë dhe pse jo mundësinë e zhvillimit të kësaj ngjarje me porosi. Kështu që në këtë aspekt, apeli që unë bëra dhe urdhri i dhënë është që të hetohen të gjitha pistat. Sa i përket pjesës tjetër, dhe nuk dua të flas më shumë për këtë, sepse ju thash, kjo ngjarje është një test për drejtorinë vendore të policisë shkollore. Në gjitha kuptimet, por që lidhet drejt për drejti me kredibilitetin në rritje dhe besimin në rritje të policisë shtetit. Edhe në Shkodër nëse doni, nëse i referohemi rezultateve të fundit, kur, besoj ju e dini, sepse e keni raportuar, janë një seri ngjarjesh të ndodhura në Shkodër të cilat janë në proces zbardhje dhe shpresoj shumë që edhe një ngjarje tjetër e rëndë ndodhur para pak kohësh të konkludohet me veprimet përfundimtare nga ana e prokurisë. Sa i përket pyetjes tuaj të dytë, sigurisht unë kam bërë të qartë që ditën e parë që kam bërë ministri i Brendshëm që do të përfaqësoj vetë Ministrinë e Brendshme në të dy komisionet, qoftë atë në KLG, qoftë atë në KLP, për dhënë një mesazh të qartë të vullnetit të qeverisë sonë për të mbështetur drejtsinë e re në këtë proces të rëndësishëm ringritje dhe kthimit besimit qytetarëve te drejtësia. Zoti Balla, u diskutuan edhe ndryshime ligjore aso kohë nëse